Kryeministri i Republikës së Kosovës Hashim Thaçi, i shoqëruar nga zëvendës kryeministri Ajredin Kuçi dhe Ministria për integrimin evropian Evlora Çitaku, takoi të mërkurën në Bruksel përfaqësuesin e lartë bashkimit e për të Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri i Baroneshën Katrin Eshton. Në takimin me Baroneshën Eshton, kryeministri i theksoi për kushtimin e institucioneve të Kosovës ndaj perspektivës evropiane dhe, dhe foli rreth projekteve që qeveria e tij do të ndërmarrë gjatë muajve në vazhdim. Në takim u bisedua për mardhënjet me SBS dhe Kosovës për zhvillimet e përgjithshme të fundit në vend, si edhe për qështje rajonale, tha që dhe eshtën shkëmbyen mendime e rrethecurisë të deritanishme të dialogut për shtim Beograd të lektësuar nga bëja, si edhe zbatimin e marveshjeve të arritura deritani në këtë dialog. Kërëministri tha që i foli për nevojen e realizimit të premtimeve të dhëna nga bashkimi Europian të lidhura me perspektivën Europiane të vendit. A i posaqërisht teksoj rëndësine lëvizje se lirë dhe pa viza në shtetet e bashkimit Europian, për të gjithë qytetarët e Kosovës